vërteta. E Po pas zbrazim kemi ne, atë ë? shishe, më. Po, ashtu. Këtë zbrazim që të më më shpejt po zbrazim. Jo, po i zbardh sa Mirë, jetë. mirë, mirë ishe. Nuk i dha shumë, po s'ka problem për Gretën. Quhet. Hajde, o Brikena bir. do vish. Kishte Greta ra prap. Hajde se Po kemi kënaqemi vërtet. e kemi familjare këtë. Hajde. Hajde Mali. Okej. Okej, nuk do të pyes, Greta. edhe sikur. Me që se na tregove për partnerin tënd, nëse dilje sot me kaq ditë sa ke brenda, do zgjidhje që Dje më erdhi. Hë? Dje erdhi. Por kaq ditë Është akuariumi, më fal, më fal, më fal. kaq ditë sa ka Ndjes ku për brenda ndërhyrje. një javë brenda. Fol mirë, fol mirë. Kaq ditë sa ka brenda, do zgjidhje nëse dilje në prime-in e ardhshëm ose ku di unë. Kur do që të dilje, do zgjidhje që të kaloje natën e parë me familjen tënde apo natën e parë me partnerin tënd? Bash, gjithë. Nuk i ndaj, realisht. Edhe ai do më kuptonte shumë mirë dhe familja i, do me thonë, gjithë bashkë. Ne kemi këtë raportin, kështu që nuk, çdo herë nuk i ndajmë njëri tjetrit, nuk, Tjetër. familjare. Angelo. Angellua. Kush? Jashtë. Është jashtë. Cili është personi si ta them, që ke më për zemër në jetë? Vllai. Po kjo ngë pikë. Vllai, vllai, patjetër. Vllai. Është pa diskutueshme. U pak e klivë, nuk. Ishte pikë e dobët. Jo, më pika dobët e Angelis, Okej. domethënë, jo, jo pyetje. Ndoshta mund të jetë dhe nëna ose varet, kupton se cili ka dhe Cak, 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 cak. Po ju dy Me pushimin. me pushime? Vjen më mbrapa aty në po kur vjen nuk vjen tamam. Vetëm mos rëndoni mbi tavolinë se ikin kështu. E shkon? Ah, ikën nga ana.